Përshëndetje nga Sofra Shqiptore. Sot mu të radoshura kam sjell mënyrën se si bëj përgatitjen e gjatit në shtëpi në një mënyrë ashtu siç e kanë përgatitur VMF gjyshët tona, pra në mënyrën bio me kos pa maja gjati. Përgatitja është shumë e lehtë, një ashtu kam sjell dhe mënyrën se si përgatis unë lëngun apo shëllirën e gjatit për të bërë ruajtjen. Besoj se kam ju pëlqyer receta, kur ta shef një video në vazhdim. Filloj me përgatitjen. Gjithçka që na duhet për përgatitjen e gjatit të shtëpisë, si më parë që kanë përgatitur gjyshët tona, recetë vjetër, duhet që të kem qumsht bio. Unë do e përgatis me 3 litra qumsht, kurse ju në qofë se doni që të përgatis një sasi më të madhe të gjatit, atëherë vetëm se do shtoni masat. Marim qumshtin dhe e hedhim në tenxhere. Tenxherja duhet që e larë mirë me ujë valë të nxehtë. Zakonisht, kur bëj blimin e qumshtit, apo përgatis diçka prodhime qumshtore në tenxhere, në fillim hedhi ujë dhe e vloj ujin dhe më pas bëj blimin e qumshtit. Duhet që jetë tenxherja e lloj që nuk nxehtë. E hedhim kështu qumshtin. Shtoj dhe litra tjera. Bëjmë tash vluarjen e qumshtit dhe i zizjarin dhe në temperaturë mesatare do e vloj qumshtin gjeri në momentin sa të filloj të vloj dhe më pas do ja hedhi kosin. 2-3 minuta para se të filloj të vloj qumshti, e fikim zjarrin dhe kështu e lajmë në zjarr të fikur dhe ja hedhim një gotë 200 ml me kos shtëpije, pra dhe kosi duhet që tjetë i bërë nga qumshti bio. Pra kjo ka qenë mënyra tradicionale e përgatitjes së gjatit, pra duke përgatitur gjatë pa farë gjatë, ashtu si që kanë përgatitur dhe më parë gjyshet tona. Tash masën do e përzim kështu dhe do e lojmë në zjarë dikon për 4 ose 5 minuta në zjarë të pikur, gjeri sa të filloje që të bëhet gjatë. Pasi tenxherën e kemi lënë në zjarr të nxehur të fikur, kështu për 5 minuta kam përzier vazhdimisht dhe ka fillu që të bëhet gjatë, si që shifni, tash tenxherën dhe largoj nga zjarri që të bëj kullimin e gjatë. Pra vetëm se dhe pak do e kulloj këtë pjesën e madhe këtu dhe më pas do e kaloj në një inë tjetër. Kullojse në të cilën do dhe gjathi e kemi vendosur kështu në një tepsi dhe mbi gjathin do vendosi një tenxhere të mbushur me ujë që më letë të bëhet kullimi dhe kështu ja la tenxherën me ujë sipër dikon për 7-8 orë që të bëhet plotësisht kullimi i gjathit. Pasi gjathi është kulluar mjaftueshëm, do e largoj nga shamia. No, është bërë shumë shumë mirë. Sa më shumë që të kullohet, aq më mirë do del gjathi. Ja, prova si ka dal te për mirë. Tash marim dhe bëjmë prerje. Gjathin ndo kush e do kështu që të lihet i pakriposur dhe mund të konsumohet për 4-5 dit duke e ruajtur në frigorifer, mirë po ndo e kriposi, në fillim dhe bëj prerjen. Prerjen mund t'ja bëni në çfarë do lloj formash. Pra do e fresk, kështu në 4 ore. Ju mund t'a leni në copësa më të mëdhaja, më të vogla, varet nga dëshira.
Dhe morim dhe i hedhim krep, pra bëjmë krepusjen. Krep mund t'i shtoni si pas dëshirës, varët se sa e doni me krep. Kështu munduhem nga të gjitha anët i bëj gjithë copat me krep. Dhe gjathin e lajmë kështu për 2-3 orë që ta merë kripën. Pasi kemi bërë kriposjen e gjathit, atëherë do ja përgadisim ujin apo shëllirën për ruajtjen e tij. Në një enun do e hedhe 1 liter me ujë sepse nuk ka masa më të mdhaja të gjathit. Qofë se keni më shumë masa, keni përgadit me masë më të madhe të gjathit, atëherë shumë fishoni masat e ujit, e shtojmë në tenxhere. Ja hedhi një lukë të gjysmë të gjellës me krep dhe e përzi masën, kështu, dhe i zizjarin dhe në temperaturë mesatare, do e vloj shëllirën deri në momentin kur fillon që të vloj, apo do e zi shëllirën deri në momentin kur fillon të vloj duke e përzier, kështu vazhdimisht. Shëllira ka fillu që të vloj, atëherë e largojmë nga zjarri dhe e lajmë që të ftohet plotësisht. Pasi gjathi e ka marrë mirë kripën, atëherë do e kalojmë në enën ku do bëjmë ruajtjen. Duhet që ta vendosim në enë qelqi apo në kanaqe, asë si nuk gozon në enë plastike, sepse do i hub efekti dhe do i hub shija. E vendosim kështu gjathin në enë dhe më pas dhe ja kalojmë shëllirën. Kështu të tërin. Qofë se përgaditni me masa më të mdhaja të gjathit, atëherë do e vendosni ose në kanaqe apo në kavanosa të mdhej. Dhe ja hedhi shëllirën, tash është e ftohur plotësisht. Si që shifni është mjaftueshëm shëllir për këtë gjatë, e mbyllim kavanosin me kapak dhe e fusim në frigorifer apo në podrom dhe kështu mund të ruhet një vit e gjysmë, është gati për konsumim me një herë në qofë se doni. Kjo është mënyra motra dashura se si përgatis unë gjatë, në mënyrën se si e kanë përgatitur më parë gjyshët tona, gjithë ju që e përgatisni, ju bëftë mirë, kurse ju që ndoni kohë për videot e mia, jepni komentet bukura, ju falinderit, miru takoshmi në recetën e radhës.